Atëra. Nga 14 antarë të kryesisë të Partisë Demokratike, të kryesisë, pra të byros politike ose të këshilli drejtues, të cilët e udhëhoqën Partinë Demokratike deri në zgjedhje, përveç dy kooptimeve që bëri Saliu, për doktor Saliu të themi tani, për qënë korekt, Leka Toton dhe Tomor Dosin, të gjithë për përjashtim, ishin struktura të cilët ishin jo të persekutuar, jo të persekutuar. Mm-hmm. Okej? Okay. Dhe në këtë kuadër, gjithë kjo proces u dhojsh nga këta njerës. Lëvizja kunder sistemit, si lëvizja kunder komunizmi ka filluar me grevën e studentëve. Për heqin e bustit të, jo të bustit, për heqin e emrit të Enverogjës nga... Kjo është lëvizja që filloi tani antikomunizmi. Dhe për këtë studentët duhet krenohen tani. Por duhet dini një gjë, që i vetmi që ishte kundër, dhe të vetmi që ishën kundër, rëzimi të bustit të Enverogjës, ka qenë kryesia e Partisë Demokratike? A e dini këtë? Nuk i dini se janë fshehur këto. Këta bën një lëvizje absolutisht të pavarur nga kryesia e Partisë Demokratike dhe në ka lëvizje të pavarur reale politike në Shqipëri është lëvizja e studentëve me grevën e tyre për të hequr emrin e Enver Hoxhës.